Tre ministrat të kabinetit të Rama kanë dhënë llogari para Komisionit të Ekonomisë dhe Financave për falimentimin e kompanisë Bel Air. Ministri Financave Shkëlqim Cani, Ministri Transporteve Edmond Haxhinasto dhe Ministri Zhvillimit Ekonomik dhe Sipërmarrjes Erben Ahmetaj kanë raportuar para deputetëve në lidhje me situatën e krijuar. Ministri Financave Shkëlqim Cani deklaroi se kjo kompani nuk ka shlyer asnjë detyrim për 5 vite dhe i bëri apel që të shlyej detyrimet fillimisht kundrejt qytetarëve. Tre janë si ministri, natyrisht që me pak më shumë kërkesë nga ne si Ministri Financave, që edhe qytetarët marrin ose shërbimin ose paratë e tyre, por edhe buxhetit marr shumën që i takon, që nuk është pak siç u thash, por është mbi diçka 6.1 milion euro. Ndërkohë, ministri Erben Ahmetaj deklaroi se xhiroja e kësaj kompanie ka qenë 115 milion euro dhe nuk ka shlyer asnjë detyrim, ndërkohë që ka shitur edhe 52.000 bileta në avans. Një kompani me 115 milion euro turnover, me një fitim të deklaruar 3.5 milion euro në vit, të katandiset që të ketë në llogarinë vetë vetëm 20.000 euro. Ish ministri Financave Ridvan Bode pati përplasje me ministret Ahmetaj dhe Haxhinasto në lidhje me situatën financiare dhe monopolin që kishte krijuar kjo kompani. Ai zotri që merr përsipër të bëj rrojen e vreshtit të taksave është e gabuar. Gjithçka është e adresuar në mënyrë ligjore për gjithësinë. Hapjes tregut, mund t'ju them me siguri që kërkesa ka pasur në të kaluarën, por nuk janë administruar. Nuk janë administruar dhe janë refuzuar. Kompania Bel Air shpalli falimentimin si rezultati krizës financiare dhe blokimit të llogarive vetëm disa ditë më parë.